Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 306 qytetarë në vendin tonë, dhe nga të cilët kanë rezultuar 17 pozitiv me COVID-19, duke çuar numrin total të personave të infektuar në 933. 8 është numri i rasteve të reja gjatë 24 orëve të fundit në Durrës, dhe sipas drejtoreshës Rovena Daja nga Instituti i Shëndetit Publik, që bëri sot të ditura shifrat, rastet janë kryesisht kontaktet e rasteve pozitive të mëparshme, por dhe rastet të reja për të cilat mësohet se po kryhet hetimi epidemiologjik. Nga jo që u vure sot në rrugët e qytetit, i cili vazhdon të mbetet në hartën e zonave të kuqe, ndonse shtuna i jepte liridalje grup moshave të treta dhe më pas prindërve me fëmijë, sot kishte shumë herë më pak njerëz në rrugë. Rastet e reja me COVID-19, që e kanë çuar numrin total në 17, ndonse siç informohet, janë rastet e regjistruara në një fasoneri, kanë shkaktuar ndërgjegjësimin shumë herë më të lartë tek qytetarët ursak. Këta të fundit, dhe pse sot mund të lëviznin lirshëm, kanë qenë më të pakët në numër. Në dyqane shihen se respektohen distancat, ndërkohë që më pak qytetarë kanë zgjedhur të shëtisin, krahasuar me të shtunën e kaluar. Qëndrimi në banesa, por dhe dalja në respektim të plot me masat për parandalimin e koronavirusit, duke se kanë qenë zgjedhjet e qytetarëve të Durrësit, por mos lejuar më tej për hapjen e koronavirusit.